I love you, Tropoja. Div Dragoj i Dragobis, Bajram Curri. Këto brezare shkallësh ne përkujtojnë Tropojen dhe ajo qendra e kulturës këtu në Bajram Curr, apo në Tropojen e vjetër, si që kanë qujtë. Ne përkujton kohën kur miliona shqiptarë, sidomos nga Kosova, e kishin ëndër që ta shohin këtë shtëpi kulture, këtë qendër kulturore, në shkollat dhe terasat të së cilës përformonin këngëtar nga Tropoja, nga Malësia e Madhe e Kosovës, e në mesin e tyre ishte ajo me gjigantja, kush tjetër pos Fatime Sokoli. Me zërin e së cilës ne i kemi nisë mëngjeset e atyre viteve në Kosovë. Me zërin e saj, ne kemi plotësu atë boshlekun shpirtëror që e kemi pas për Tropojen, për Malësinë e Gjakovës, si që kanë qujtë ndryshe. Kjo pra është qendra Tropojës. Atje pak më largë, ishte busti i Tahir Sinonit, i cili ra në luftën e fundit në Kosovë. Dhe tashme edhe zyrtarisht është shpallur hero i Kosovës, Tahir Sinoni. Këtu është një shesh i vogël e i bukur, por simpatik, i cili frekventohet nga qindra qytetarë tropojon nga kjo pjesë e Malësisë. Këto janë ato shkallat. Ja ku kemi atje edhe një skulptur të jashtëzakonshme, e skalitur në bronz, që paraqet kozmën, simboli punës, paraqet lahutën, simboli kulturës, edhe paraqet pushkën, simbol i mbrojtjes së atë dheut. Janë këto, edhe puna është ajo. Minjera shifni kozmën, kjo ka qenë po, ata janë duke bartë karrocat me dzehe nga minirat e Shqipërisë. Arsyeja pse ndodhemi këtu ishte që sot me rastin e 100 vjetorit të lindjes së Avdi Regjës, njeri apo në fakt krypleqnari i pothuajse gjithë trojeve shqiptare, i cili ndroi jetë para 5 vitesh në moshën 95 vjeçare. Dhe sot dhe kishte ditëlindjen, pra ishte 100 vjetori i lindjes së tij, ku në një kronikë që do ta paraqesim, sa po të jetë gati, do të shifet se aty kishte pjesëmarrës nga shqiptarët, nga të gjitha trojet, e pse jo edhe nga jashtë trojeve shqiptare, nga Mërgata. Ato atje ata shkëmbin që po shifen janë shkëmbin të Dragobis, aty është edhe shpella, ku Bajram Curri i dha fund jetës së tij vetëm e vetëm për të mostrojë gjallë në dorën e armikut. Të mos e qojmë me gjatë këtë histori, cilën e përshkruajnë edhe kënga, e përshkruajnë edhe 10 libra, e 10 këngë, e poezi, e prozë, të shkruara dhe të kushtuara këtij tribunit të Vexhelisë, siç është quajtur ndryshe Bajram Curri. Këtu kemi edhe bustin e Hasan Prishtinës, po në qendër të Tropojës, ja ku po e shohim aty, është edhe busti i Hasan Prishtinës. Pak më poshtë është edhe busti i Azem Hajdarit, liderit e ngjarjeve të demokracisë, fillimeve apo filleve të demokracisë në Shqipëri. Atje kemi edhe bustin e Azem Hajdarit. Tani jemi duke pa këtu bustin e Hasan Prishtinës, që ka litur po ashtu në bronz, tribun Dardan, si që pas kanë qujtë ndryshe, tribuni Dardan, Hasan Prishtina i lindur me 1873 dhe e dim se si ka ndodhur rrethonat në cilat e ka dhënë jetën edhe Hasan Prishtina. Po, aty të shtëpia e kulturës, apo të qendra e kulturës,
është edhe muzeu i qytetit, mirë po sot nuk do të mund të vizitojmë, për shkak se jemi edhe keq me kohën. Ata që agjerojnë, i kemi lënë në presin në makinë. Ne të shofim këtu në këtë pastiqeri, nuk e di nëse ky është term italian apo jo, ndryshe neve në Kosovë i themi embëltore, ndërsa këta në Shqipëri i thonë pastiqeri. Të shofim çka ka kjo pastiqeria, ka baklava, ka torte nga më të ndryshmet, ka tullumba apo jo? Po, ka tullumba, edhe unë erdha për kadajf. Kadajf nuk ka, jo? Ka apo s'ka kadajf? Qa ka? Tullumba? Tullumba, baklava, shëndetli. Kush ishte kjo fundit? Cila është ajo? E kemi këtu kushifet apo jo? Jo. Shëndetli mu duke i tha. Të presim tash, çka po na del shëndetlia? A thu mund t'jen këtu ballokume? Jo, nuk ka, si përdorin. Si janë ballokume? Kjo është bash ajo që e duhune. Me çka? Me mjante me orë. Me mjante dhe me orë. E gatuar naturalisht me dorë. Shumë bukur. A ma shërben këtë kondin e vogël këtu? Ashtu, e ti quni? Tullum. Tullum, shumë bukur. E dini qa është kadaifi? Keni gatu në herë? Nuk e përdorin. Se përdori. Po veç dini me pas nevoj, dini me gatu. Po. është muj Ramazanit? Po, se din vjera, sepse vjera eme ka 50 vite në zanat. 50 vite vjera ka këtë zanat. A ke mësu të diçka për isaja vish me shit? Apo ke mësu dhe më gatu? 15, që jetë e vjera. Ke mësu zanotin nga jo. Mirë. Jënë, tash thamë, është muj Ramazanit. A ka ndiku kjo në qarkullim? Ka ndiku pak, po ka ndiku më shumë largimi njerëzve. Po, largimi. Mungesa njerëzve në përgjithësi nga Bajram Curri. Vrehjet ajo më të madhe. Të paktën në Shqipur janë mbyll institucionet po. Po. Pse s'ja jepe një mikrofon? Jo të lutë. Se kam dalë në 7 minutë. A ke dalë në herë në televizor? Kam dalë. Po si s'ke dalë. Mirë. Se jena mund mes qytetit. Ashtu. Ja shërbet këti qunit edhe këti një tullum. Kjo ishte shërbet lija, po? Shëndet. Shëndet. Shëndetli. Po mbëlsira së shëndet. Shëndetlije. Shëndet lije. Shumë bukur. Gabova që thash më qitë ka shtë vogël. Edhe një matë modhe? Edhe tullumat i gatu një vetë, sepse është bo pak praktik të na, i sjellin nga Turqia. Jo, ne i bojmë me metodën e vjetër që bëj këtë dikur. Me shkollën e vjetër që ka bo vjera. Ka në re. A ke pas fat ti me vjehrën a vjehra me ty? Të dyja më në atje. Të dyja me njëra tjetër. Punon edhe naj pun tjetër ti? Kena 20 vite si jetojmë bashkë. 20 vite. Bon edhe naj pun tjetër pos kësaj? Pos kësaj në jo. Ja del? Ja da. Ja vlen? Po ja me. Bravo, të lumt. Hajde të provojmë. Rinor. Pauzë një? E bojmë një pauzë shkurt. Tash, ikem nga pastiqeria, duke i falenderu pronarën, që na priti mirë, vërtet na priti mirë, e me qenë se po dënë më radhë shi, na po ikim nga këtu, e po shkojmë pepim edhe nga një kafe, dikun, edhe me pastaj po ikum për Kosovën mem. A i përball aty,
është një amfiteatër ku mbahet për çdo vit, tash me 25 vite sofra dardone, dhe aty paraqiten po ashtu këngëtar, rapsod, artist, valltar, thjesht nga të gjitha truhet shqiptare, që nga Ilirida, e nga Kosova lindore, nga Mali Zi. Kosova gjithsesi pothuajse e mban gjallë atë festival të sofrës dardone, që mbohet në organizim të Azgan Haklajt, nëse nuk e kom gatru dhe nëse s'kom gabu, për ndryshe kjo është qendra e Tiranës. E kësaj tropojës. Rinor shkojmë edhe deri te busti i Azem Hajdarit, e kemi këtu afër, jo shumë larg. Është një qendër e vogël, simpatike, relativisht të mbajtur mirë, ka sheshe të gjera këtu në Tropoj, ka gjelbrim, ka... Do të thotë është e mirë Tropoja. Besoj të mos jetë të na kriju probleme kjo era që po fryn, me mikrofonin, me zërimin, po së fundi, bile do të knoqeni me pamje, në mos pasim të lashe me zërin. Kur është përuru këtë bus këtu, kom qenë, Eles Bybera është ai që kryetari i Bashkisë Tropojës, që na ka ftu personalisht, si medium, në ftesë të veçantë. Ky është Ali i Bernezaj. Pra është busti i Ali i Bernezajt. Ka lind 1835 dhe ka vdek në vitin 1900. E tash, ka vdek apo është vra, unë e besoj që ky duhet jetë vra. Që është edhe heroi i kombit Ali i Bernezaj. Atje, do e mos duhet shkojmë edhe te busti i Azem Hajdarit. T'ja kushtojmë 2 minuta. Po, kjo këtu është Bashkia Tropoj, ku po shkruan edhe aty. Është pothuajse ka një pamje të ngjashme me qendrën kulturore këtu në Tropoj. Ky është një sheshi i Tropojës. Atje poshtë bëhet një treg i gjelbërt në të dy anë të rrugës. Rënoft! Ishte brohoritja Rënoft Sali Berisha. Pa tjetër se po. Po nuk e di unë në fakt edhe kush e ka pushtetin Tropoj. Nuk e di. Po më vje keq se në përgjitha këto bustën në për cilat kalum, nuk e di ndonjeri nga këto personazhe të portretizuara dhe të skalitura në bronz, nuk e di nëse ndonjeri nga ta është vrarë nga armiku. Pothuajse të gjithë, për fat keq, jenë vrarë nga shqiptarët, duke përfshi këtu dhe Azem Hajdarin. Ja. Gjigant, thonë, të ketë qenë edhe një jetën e tij të përditshme, kështu siç po e shohim edhe këtu të skalitur në bronz. Nga kush u vra? Nga kush? Nga vetë ne. Nga duart në cilat zakonisht një pjesë e madhe e këtyre njerëzve si në Kosovë, ashtu dhe në Shqipëri, jenë vrarë nga vetë ne. Para, gjatë, e fatkeqësisht edhe pas lufte. Kjo është Tropoja, kjo është sheshi i Tropojës,
Këto janë do pushimore jashtëzakonisht të mira, të Tropojës, edhe ja që kanë fillu të vrehen edhe ndërtime, që deri në këto vite të fundit Tropoja ka qenë kryesisht me objekte të kohës së Xhaxhit, të Enver. Mirë po, në çdo fatkeqësi ka edhe fat, çuditërisht nga ajo kohë janë rujt këto sheshet gjigante deri me nga 100 metra gjerësi. E që tash në këtë kohë po e shohim se sa të domosdoshme dhe sa të nevojshme janë këto sheshe, si këtu në Shqipëri edhe sidomos në Kosovë, me çka kemi probleme të theksuara. Është bërë një atak në jetën urbanistike në Kosovë. Edhe besoni apo jo, rend të thuhet, e pa besueshme, por shumë çka ma keq ka ndodhur pas lufte, se sa dhe para lufte. Janë glabru ato rrugë, janë glabru ato sheshe, janë mbush me objekte deri në trotuare, edhe shteti nuk ka mund të vej rend edhe ligj. Tash po e shohim që kemi nevojt jashtëzakonshme për to, por ja që më gjërat vështirë të kthehen prapa. Çfarë ti bësh? Atje është hoteli i shtetit i kohës së Enverit, është atje ku e shohim, edhe këto sheshe me gjithate janë rujt në përqytet edhe në përqytezat e Shqipërisë meme. Kjo do t'ishte sa i përket Tropojës sot, e ndoshta ndonjëherë tjetër, në kushte pak më të mira meteorologjike do të vim, ta bëjmë ndonjë kronikë më të zgjeruar, ta kemi ndonjë bashkëbisedues, pse jo dhe vetë kryetarin e bashkisë, pse jo dhe qytetarë të shumt, njerëz nga kultura e arti, se në Tropojë ka dhe këngëtarë të shumt, me cilët ne jemi rritë mos harrojmë i përmend vëllezërit Muçaj. Ibrahim Muçën, muzikën e cilit e du shumë. Kemi pastaj në onën tjetër anej, kemi edhe shumë rapsod të tjerë, të cilët gjithmonë këngët e tyre ne i kemi mësu përmendesh. I love you Tropoja, aty nesëm, edhe aty po përfundojmë. Flamuri gjigant, Valvit, mune mes të sheshit të Tropojës, afër bustit të Bajramcullit dhe afër pallatit të kulturës, të cilin e kemi pa vetëm përmes ekraneve dhe ka qenë e pamundur që ta shohim edhe ta prekim me dorë. Apo prezentohesh? Shaban Zenelaj, Rapsod, këngëtar. mirë me gjitha nga pak. Atë kujtohet kur kemi këndu bashk, Kemi këndu në bjeshken e Jerebis, e Jerebisë që jemi knaq, po, o konë edhe Ismet Krasniqi Lala me Lala neve, jonë me neve. edhe kemi qenë një grup shumë i mirë, edhe që Madomenja që shpeti të Po bashkohëm këtë vej, prap. pa tjetër. Jo keni ndorë, vaktë, në që se ne bëni një ftesë me knajsi, po të vini edhe ju kënej. Po pa tjetër. Atë kujtohet vargu i naj konge lirike që e këndu bashk atëherë, Shaban. Kemi këndu këngë, Sujrova dhe Fyllit, Ashtu, me Bylbyl, edhe Fleci i bie, edhe Qytelisë e Shakis, i bie dhe Lahuc tash, edhe u kënaj. Edhe, ja kom njësju shmi vogël me Fatime Sokolin. e përmendëm Fatime Sokolin. Po, ajo Është krenaria jonë është kombëtare. idhulli Është jonë. zeri pa vdekshëm. Mirë po, atëherë ne kishim nostalgji të veçantë për Kosovën.
Se që kishim edhe ne, edhe shpirtin Për a Shqipërinë. dhimte për Kosovën. Mi po deshi Zoti edhe u bashkum, se jemi një gjak. Oj Kosovë, thot vend lindja burrit, gjak të ri i dhe flamurit. I disha kongët që kënëshim për para, që kënën të Fatime Sokoli, kongët që edhe fëmija i vogël, edhe fëmija 70 vjeç, me flamur mbi tank pisket, e si bëhet hiç me ik, rënoft Kosova Republik. Në flak të pushkës, që i ka të njoma, thonë sa molet, rënoft Kosova. për ndryshe Tropojen e kanë qujtë edhe Malësia Gjakovës. E kanë qytë përpara Malësia Gjakovës, e kanë qytë Malësia mirë, por ne mirë. kemi pas Gjakovën ofër, edhe është me bëshim tregti, Me Gjakovën. po me Gjakovën. Atë kujtohen ato vargjet e kongës. O, ke herkun zonin, Stane dhe gjova, oh morje mira, në ga Gjakova. Nuk harrohen, folku jon, me folkun e Kosovës komplet, ka një, se jem një. Po, Me doke, me zakone, me tradita, me kongë, me vargje, me çdo gjë. Pse jemi një gjak, kemi një gjumë. Mallkuar qoftë ai që mundohet me nda kohën. ai birë shqiptari, Ai birë që të shqiptari. gjuhë të përëndis, trashëgim që ja laj pari, trashëgim që ja len ai fëmis. Sa bukur, të ngëllojnë të vargje. Apo kongë të isë më nëzyrë që në të pashteshme. Po, që se fëmis. Apo gjithë këngëtarët, rapsod, qoftë edhe muzikës shqiptare, qoftë me Qamilën e vogël, me Zllëmëzinin, Barush Dodën, Shaban Baksin jonë, gjithë ata këngëtarë që s'po hita që me ashtu, e modhja në xhmie Pagarusha, e pavdekshme. Bilbili i këngës. Bilbili i këngës shqiptare. Dy bilbila ka pas Shqipëria edhe Kosova për thonë. Shabazanela, i falemderit. Shumë respekt për ju. Shpresoj të Na vini shifemi sa më sërish shpesh. njëre vi. Na vini kismet të Zoti. Miru Dhe pafshim. ta marrim edhe Idrisin Xhixhin me vete. Po Xhixhin, Ka pa shumë i tjetër, mirë. Idris Nëse Berisha. kënaqësi. Shumë faleminderit nga ju. Me nderë qofshit, gjithat mirat. E kalu mirë sot besoj. Jash U zakonisht. knaqem. U knaqem. Morët një libër ju? Po mora. Po, Respekt, po. po, e kom marr. E. E kom marr. E kom marr. Misionari i Ishte paqes. promovimi i librit për Avdi Rexhen me rastin e 100 vjetorit të lindjes së tij, që ndryshe është titulluar edhe si misionari i paqes. E donte shumë Me plot të Kosovën. drejtë, e di. Kështu që erdhi dita. Kur mos na ndof gjën. Ashtu, edhe kur s'ka më ndodh. Absolutisht. Miru pafshim. Ai kom që nuk e ruan traditën e gjuhën e vet nuk është kom. U paqim. U pafshim. Kënaqësi. Takimi me artistin po e përmbyll edhe këtë paraqitje tonën për një kronikë të shkurtër për radio televizionin Fontona dhe po e përfundoj me I love you Tropoja.